Paneli gjedor për ankesa dhe para shtresa ka dal me vendimet rët apeleve të subjekteve politike të cilat kishin apeluar tri dit me par vendimin e KCZ-së për mos certifikimin e listave të tyre me kandidat. PZAP ka urdhëruar KCZ-në që ti certifikoi listat me kandidat, por pa ta që kanë denim të formës së prerë në tri vitet e fundit nga gjukatat. Shqyrtimi të reditori në të apeleve të subjekteve politike nga gjyçtarët e panelit zgjedor për ankesa e parashtresa përpundoj me vendime sot. Bazuar në këto vendime, vetë vendosje do të mbetet me 5 kandidat më pak në garë. Paneli ka urdhruar këqëzën të certifikoj listën e lëvizjes së kurtit me kandidatët e tjerë, por pa atës si lider. Kjo sepse kurti si kurse 4 kandidatë të tjerë, Albulena Hadjiu, Libur Naliu, Labinot Demi Murtezi e Bajra Mavrici, kanë dënjem të formës së prerë në 3 vitet e fundit nga gjykatat. E të njëjtët, me vendim të panelit, asë nuk mund të zëvendsohen. Si pas pëzapës, vendimi apeluar i këqëzës nga vetëvendosi është në kundërshtim me neni 29 të ligjit për zgjedje, që specifikon se një person që ka dënim të prerë në tre vjetëshin e fundit, nuk mund tjeti zgjedur e as të zgjedhë. Në kundërshtim e ligjin, si pas pëzapës, ka vepruar edhe zyra për regjistrim dhe certifikimin e partive politike në krye me Yll Buleshkajn. Pëzapëja kanë zirë për fundim se rekomandimi kësaj zyre që të certifikohen të gjithë kandidatët është në kundërshtim e ligjin për zgjedit e përgjithshme dhe akë e gjykatës kushtetuese. Si pas këti vendimi të pozapës, edhe dyshime që zyra për registrim dhe certifikim i ka hedhur në sakcinet të dënave të këgjëkës, është në kundërshtim me ligjim për procedurën kontestimore të njëjtat përfundime janë paracitur edhe në vendimet për partit tjera që dërguan apele në PZAP. -ë. Pa 4 kandidat në garen e parakoshme të 14 shkurtit, si pas vendimit të PZAP-ës, do tjetë edhe AK-ja. PZAP-ja ka urdruar certifikimin e kandidatve të AK-ës pashem se dindreshajnë, nga një dreshajnë Rahimajetin e Shqipe Kastratin që të katër të dënuar me vendim të formës së prerë nga gjykatat në 3 vitet e fundit. As këta kandidat nuk mund të zëvencohen me emrat të tjerë në listë. Ndërku nisma e Fatmir limajt mund të garoj me vetëm 98 kandidat nga 110 sa ka në listë me që 12 prej tyre me vendim të PZAP-ës do të largohen nga gara. PZAP-ëja ka urdruar këqëzën që ta certifikoj nismën si subjekt politikë si dhe listën e tyre por pa 12 kandidatët. Vesel Krasniqi, Endrit Shala, Besnik Berisha, Filoreta Bytyqi, Valentina Aliaj, Gjafer Berisha, Aziz Thaci, Musa Petahaj, Hasime Daka, Patmir Gërdelaj, Vebihe Abdullahaj, Ardian Nokaj. Vendime ka edhe për gjasht subjekte tjera politike që dorzuan apele para 3 ditësh. Vendimet e pëzapëz -pëz do të zbatohen nga KCZ-ja. Komisioni qëndërori zgjedeve ka pranuar vendimet nga paneli zgjedorë për ankesa dhe për ashtresa për mes të cilave vërtetohen vendimet e Komisioni qëndërori të zgjedeve. Me gjitha të, vendimi i pëzapës nuk është përfundimtari, me që të gjitha subjektit politike kanë të drejt ankesën në Gjykatën Supreme, brenda 24 orësh pas pranimit të vendimit.